Ish presidenti Alfred Moisi u kërkoi ndihmën e ndërkombëtarëve për të kryer një reformë zgjedhore e cila do të garantojë në Shqipëri zgjedhje të standardeve europiane. Në tryezën e organizuar nga Forumi Civil 2010, ish presidenti kërkoi që reforma të jenë gjithë përfshirëse dhe jo ekskluziviteti forcave politike. Reforma zgjedhore, mendojmë ne si forum, nuk mund të jetë monopoli thjesht i partive politike, por duhet këtë karakter gjithë përfshirës. Këta miqta ndërkombëtarë do t'ishtë në mirë si bëmë me reformën zgjedhore, të vinë t'ullë këtu, bashkë me neve, me specialistët tanë, dhe të bëmë një kotë që mos i rikthejmë në ati kotë. Kreu i Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, Lefteri Eluzi, tha se përmirësimi të gjitha problematikave zgjedhore, 2 muaj para dekretimit të datës së zgjedhjeve, është gati i pamundur. Dekreti presidentit del në dhjetor, ne jemi në fillim të tetorit, komisioni akoma nuk ka filluar punë dhe të mendojmë që gjithë këto ndryshime kaq të mëdha të kalojnë një periudhë të shkurtër kohe, sigurisht ajo që na mbetet vetëm neve të dëgjojmë dhe të planifikojmë, të parashikojmë është që nuk do të ketë reformë zgjedhore. Në diskutimin për problematikën zgjedhore, morën pjesë aktorë politikë dhe përfaqësues të shoqërisë civile, të cilët shprehen shqetësimet për korrupsionin elektoral, si dhe mungesën e transparencës në financimin e partive politike. Do ta angazhohet për shembull